Sonte kam lu Steal a Brainrot herën e parë. Kur se kam lu, më ka marrë me marrë një Nubini Pizzanini. Nubini Se di emrin Pizzanini. shumë. Nubini Pizzanini, po se di emrin shumë, i bjen që të lu herën e parë që të luj. Kam ble admin panelin, di që o konë që ke, po qëto po de që shumë kam ble edhe së të kam plot Robux për që të luj, që mu mi hargju për me marrë brainrota të mirë, dhe kërë së më që të e di që më të ka dalë 2025-ën që është diçka kur kom këshe. Po dhe që është të 2025, nuk di bashkë. Po që është më vynë me bo collect money. Ko diçka të on shop. What? B Empower Base Pack. E bleta qëto. Ue, më qëlloj njerëzi? Ue, me qenë, e di që Lucky Block. Kërë se këmë bosë që të Lucky Block. A që ke mirë njerëzi, që ke mirë. A janë që të të mire që më qëllën. 20 milion euro. Ka ka të marrë dhe brainrota. Pandaccini Bananini. Panda. Ej, jo. Ka pas emrin pak si kesh panda. Këde? Cappuccino Assassino. Cappuccino Assassino. Që to. Cimpanzini Bananini. Trippi Troppi. Janë që të mirë, nuk e di. Se ne e kom ble me pos pan. S'ti qa. Opa, s'po të me dalë lëvin. Po dhe RNG Machine. Qa kemi? Upgrade. Po më upgrade në aty. Qka kje? Upgrade to level 1. Ue, qëto për më marrë? Magi Ribbitini. I fort në ashta. Nuk e di a janë të fort, thëmë në komente a kam e bo bozën e mirë. Tasht. Se si krejta se oh. Dhe më vinë në riba. Kam një tripet profi, tash më vinë edhe një gangstera futera qa. Fyrë me prit dhe sa del një njerëzim. Njerëzit që atën që sa kum prit që 10 minuta që të që kum prit, hala as një s'ka dal. Kur del mrej. A, që 20 minuta u bo, hala s'ka dal. Ka njerëzim. Po zor ka kam e lu. Njerëzi kum prit shumë, kum ba një rebirth, për që një tash të më vinë rebirthin e dytë, bëni ka mbalebu edhe bërë patapim, i kum marrë qëtu, një ka hup kejt brainrotet kur kum bërë rebirth, nuk e kum dit, po s'ka lidhe se i kam apet, po tash ti kam qëtu, edhe po, adin, që shumë jam kam të lu qëtu që 5 orë njerëzi. 5 orë të shumë vini brë brë patapim. Edhe po, kom ble me Robuxa dhe 149.000 Robuxa i kam, se mami jam i ka ble për ditëlindje. Edhe po, hajde prit me dhe se del një bërë bërë patapim. Njerëzi, hala s'ka dal një bërë bërë patapim. Po të më ju thonë diçka drejt. Jam konë bos teme të marrë pare. E kur kum këshyrë për mas, kum po një bërë bërë patapim qëto, edhe tani kur më shku me marrë, po ka ik. Ka farë lupe jam. Më do këtë ka dol. A, s'për s'ka dol. Pyt me prit, halo. Që tash që jam të prit, pa ble edhe pak që se ne premium B Lucky Block. Qa Flying Bee? Flying Bee. A ta blej qëto? Qa kjo? What, që ka ndodhi, be? O, jam bo scam. Pse s'boni, be? Ban hamer. Që më vim be ke mu. Okej, trap i blej. Qëta është edhe këqyri që më qilën, më qilën më të fort, sot të që i kam. A ka dal një bërë bërë bata pim? Këqyri, ju. Të qili qëtu, tani, e di që ka secret lucky block, këtu, tani i qili edhe që se do. Ua, është kjo mirë, njerëzi kërë që mbos, 16 milion për sekundë. Po shumë e mirë, ka vëllë. Qili. A ka bërë bërë. O, që më një. Që një, që një. Njerëzi. Brr brr E patapim. mora. Tash se mujnë me mori rebirth. Po pret njerë, se ju hupi kejt brainrotot. Për qeli e që më fund. Mirë, s'di shka. U, hajde. A, që ke mirë, e njejta. Që ke pak e keqe. Po, tash ti pi, pe bëj rebirth. E bon në rebirth, okej. Edhe të... Oh! Dy kota? Ue! Se pës në ditë korë, që kanë që të luj. Ue! Ka njerëzi. Oh! U bo një glitch, nuk i kam halo brainrotot, më duket. Njerëzi ju ka një glitch, e halo i kam pas brainrotot, po që tash mu hackën. Vjen që më vjen në priti, sa del brainrot i ri. Nësë tani him public server edhe tani me vjellin Kate. Po halo, jam të nejtë qëtu. Një lucky block secret, kur se këmë qilë. Ta provoj një. Njerëzi. Nëse të më qëllojnë diçka e furt. 1400 Robux. Më shumë se që kjo. Ja njejt. 1400 edhe kjo. Shumë Robux mi merë steal brainrot të bëm. A që kemi mirë, njerëzi? Sa pare për bëjka? 300.000, ah, pa e keqe ka. Okej, po, son dhe penoli videon. Bane like, subscribe nëse të më bo të lu. Steal brainrot part 2. Edhe hi me Samin nëse dëni. Di që e owner-i. Hi në account Samit. E gare besë s'muj, s'jam hacker. Po. Ajton, bane like, subscribe për part 2 ton.